Mirëmbrëma të gjithëve. Good evening everyone. Përshëndetje të përzemërta në këtë mbrëmje. And warm greetings in this evening to you all. Me shpresë që keni pasur një ditë të bekuar. Hopefully you have had a blessed day. Edhe që sonte të keni gati edhe për të pranuar atë se çfarë fjala e Zotit na mësoi. And I believe that tonight you're ready to receive what the Word of God is going to teach us. Nëse ne do të dëgjonim tani situatat apo rrethanat rreth nesh, if we would listen to our situations or our circumstances around us, ndoshta unë do të isha sonte i pari që u dash të dorëzohem dhe mos jem këtu në këtë shërbes. Maybe I could have been the first to surrender myself and not to be in this service tonight. Sepse tashmë vetëm edhe ne duke dëgjuar që kam problem me frytin. And you are probably seeing that I have a throat problem. Por ne dëshirojmë të insistojmë. But we would like to insist. Sepse unë besoj. Because I believe. Sonte Zoti ka diçka të veçantë për jetat tuaja. That God has something special for your lives tonight. Dhe unë vetëm para dy ditë jam goditur, domethënë më të themi dje, domethënë lidhje me këtë zë. And as of me, yesterday or 2 days ago, I've got this sore throat. Por, my voice is gone. Lavdi Zotit. But praise God. Që ju mund të më dëgjoni. That you can listen to me. Dhe mund të jemi gati për të mësuar atë se çfarë sonte frymë do t'i flet frymës tonë. And at the same time we can learn what God's spirit will speak to our spirit. Le të lutemi së bashku. Let's pray together. Që Perëndia të na udhëheqë sonte. For God to lead us. Që zemrat tona të jenë gati për të pranuar mesazhin. For our heart to be ready to receive this message. Dhe me atë shprehjen që jemi gati sot i themi po zërit Perëndis më tepër se sa çdo gjë tjetër në vetë. With an expression that we are ready to say to the Lord, yes, today besides anything else that is around us. Le të lutemi. Let's pray together. Ati shet Perëndi. Our heavenly Father. Me përulje Zot që ndrojmë përpara Teje. Humbly we come before you. Duke të falendëruar Ty Zot. Being thankful Lord. Që Ti nuk ke kursyer asgjë për shpëtimin e jetrave tona. That you didn't spare anything for the salvation of our lives. Dhe ne dorëzohemi Zot te Ti. And we surrender ourselves. Dhe të themi Zot Perëndi ja ku jemi përdorë jetat tona. And we tell you use our lives, here we are, God. Faleminderit Zot, që edhe kjo është një ditë që Ti na ke dhënë mundësi për të jetuar. Thank you God that this is a day that you have given us to live. Dhe ne duam të japim Ty më të mirën. And we want to give our best. Edhe përderisa Zot ky mesazh sot do të vinë në jetat tona. And as this message will come to our lives. Unë lutem që Ti vërtet jesh duke i folur jetave të secilit që është sonte këtu. I pray that you will speak to everyone who is present today. Në mënyrën që Ti ke pritur Zot i flasësh atyre. In a way that you have been waiting to speak to them. Dhe këta të jenë gati me të përgjigjë Ty Zot. And for them to be open and ready to answer you. Ne lutem për këto gjëra. We pray for these things. Në emrin që është mbi çdo emër. In the name which is above all names. Në emrin Jezus. In the name of Jesus. Amen o Zot. Amen o Zot. Okay. Unë mbaj mend një situatë të tillë me zërin tim. I remember a situation with my voice. Ne sikur bashkia familja në Gjakov. We as a Gjakova family church. Për shumë vite tani ne e kemi një program shumë të madh me fëmijët që e bëjmë. For many years we do a program with children. Edhe ai program thirret kërce apo jump.
The program is called Jump Kids. Është një karneval i madh me fëmijë. It's a great carnival with children. Dhe më kujtohet që në ditën e fundit unë e humba zërin fare. And I remember that on the last day of the carnival, I lost my voice completely. Dhe tani ishte dita e fundit përderisa ne duhet të luteshim bashkë me fëmijët dhe të bëjmë thirrje për të pranuar dhe Jezusin ato kohë. It was the last day with children and we were ready to call Jesus in their lives. Por ju duhet të më besoni çfarë po ju them. But you have to believe me what I'm going to tell you. Un kam dëshmitar. And I have witnesses. Me qindra veta. Hundreds of people. Që pikërisht atë moment kur un kam hyrë në binë për të ndarë fjalën. That at the moment as I step on the stage to share the word. Zëri im u kthye. My voice has been returned. Dhe un pata mundësi ta predikoj fjalën. And I was able to preach the word. Dhe un pata mundësi të bëj lutjen e shpëtimit me shumë veta në atë vend. And I also was able to make an altar call or a salvation prayer for many. Dhe pikërisht këtë gjë thash më herët, Zoti mund ta bësh këtë edhe sonte. This is what I have requested or I ask God to perform tonight. Dhe ne duhet të luftojmë që asgjë mos na pengojë për të shërbyer Perëndis dhe njëri tjetrit. We must work hard that nothing should stop us to serve God and one another. Le të kthehemi tek çështja e mësimit sontit. Let's return to the word and to the lesson tonight. Përpara se të vim tek tema sonte, before we come to the topic, unë do të marr ndoshta 5 minuta. I will take 5 minutes. Që të bëjmë një përmbledhje, një rezume e 2 orëve të kaluara. So we can do a summarize, we can make a summary of 2 classes before. Unë nuk e di sa prej jush keni qenë duke praktikuar mësimin para 2 javëve. I don't know how many of you have been practicing the lesson for 2 weeks from now. Që ka qenë me temën rri në heshtje para Zotit dhe prite atë. That was entitled Rest in the Lord and Wait for Him. Rëndësia e të pritet në Zotin. The importance of resting in God. Që kur ne afrohemi atij në lutje, në adhurim, when we come to him in prayer and in worship. Është shumë rëndësishme të presim në Zotin. It's very important to wait upon the Lord. Që ne ta ashtu ka shpreha që ta mbyllim gojën tonë, ta lejojmë ato të flasë zemrave tona. For us to shut our mouth and to allow him to speak to our heart. Dhe fjala që ishte në hebraisht yakal. And the word that in Hebrews was yakal. Që do thot me prit me shpresë për aksion. Waiting in hope for action. Edhe një herë, është shumë rëndësishme pritet Zotin për hapat tonë të ardhshëm. It's very important to wait on God for what steps to take further. Nëse ti je duke marrë shënime, if you're taking notes, ti mund ta shkruash këtë me shumë rëndësi. You may write this, which is of a very important. Pritja në Zotin. Waiting upon the Lord. Është e suksesi për të ardhmen. It's your success for the future. Edhe një herë, pritja jote në Zotin. You're waiting upon the Lord. Është suksesi jote për të ardhmen. It's a confirmed success for the future. Sepse dhe Bibla ne e lexuam herën e kalune. Because we also read from the Bible. Kur thotë që ata që presin në Zotin marrin forca të reja. When we read that those who wait upon the Lord, they get new strength. Shikoni, domethënë me prit në Zotin është përparim për neve, benefit për neve. Waiting upon the Lord is a prosperity for us and it's a beneficial for us. Shikoni, unë nuk e di sa për jush. I don't know how many. Doni forca të reja. Want new strength. Sa për juve ju kanë mbaku forca. Or how many of you have become weak in your strength. Por sot unë po jap një çelës. But today I'm giving you a key. Prit në Zotin. Wait upon the Lord. Hesht përpara Perëndis. Rest in his dhe kjo do të jetë forcë për jetën tonë. Pastaj javën e kalune, last week, ne mësuam për se si është Zoti që thirr dhe Zoti që dërgon. We learned about the topic God calls and God sends. Tani me vëmendje, now listen carefully. Nëse ju keni qenë duke na dëgjuar herën e kalune, if you have been listening to us last time, është një dallim shumë i madh. There is a big difference. Me qenë i dërguar, to be sent, apo me qenë i shkuar që do thot nga vetja jote. Or to be gone on your own. Dhe unë përdoj, ju thashe kjo thonje përdojt për misionarët që shkojnë në përbot. And
this, I said that this is used for missionaries who go on in the world. Por edhe ata që dëshirojnë të fillojnë një shërbesë. And for those who wants to start a service. Është shumë rëndësishme prit. It's very important to për, wait. Thirrjen e Zotit dhe kohën e Zotit. For God's calling and His timing. Dhe javën e kalunë nga dëshmia ime u fola shumë. And last week from my testimony I shared a lot. Se sa shumë u dash të presun. How long I should have wait. Për të pritur që të vinë në aksion ato se çfarë Zoti i jep të tjerëve të profetizonin për jetën time. So I can wait what is going to take place in action according to those who God has given something about my life. Dhe unë dua të jem një person. And I would like to be one person. Që do të jem i dërguar nga Zoti dhe jo i shkuar nga vetja ime. That is sent by God but not gone by dhe, myself. Dhe kjo është shumë rëndësi për ty dhe mua. And this is very important for si mund ta kuptojmë këtë gjë? How can we understand this? Është duke pritur në Zotin. While waiting. Është duke heshtur në prezencën e Zotit. And resting in His presence. Tani, now, unë sonte kam një mesazh besoj që është shumë profetik për jetën tonë. Tonight I believe I have a message which is very, I believe it's very prophetic for your life. Kur unë tham profetik, when I say prophetic, fjala profeci, the word prophecy, ka kuptimin për diçka që flitet për të kaluarën, tashmen apo të ardhmen. Means that talks about something from the past, present and the future. Edhe një herë, fjala profeci, one more time, the word prophecy, e ka kuptimin për të treguar diçka që ka ndodhur në kaluarën, që është tani prezant apo diçka për të ardhmen. Means about something that took place in the past, is present and is about to come in the future. Dhe tani përderisa sonte ti do të dëgjosh këtë mesazh, and tonight as you're going to listen to this message, unë nuk dyshoj fare, I do not doubt, se unë kam ndjerë këtë gjë, because I have felt within me, dhe do të jetë shumë rëndësi për jetën tone, and this is of a very great importance for your life, dhe për disa nga ju, and for some of you, sonte do të jetë anglisht thuhet turning point apo pikëthese për jetën tonë. Tonight it will be a turning point or a breakthrough for your life. Kur unë tham pikëthese, when I say a turning point, disa për ju vetëm keni qenë duke pritur në ndryshim në jetën tonë. Some of you may have been waiting for a change in dhe your life. Dhe keni thonë Zot, unë po dua ta shoh këtë ndryshim, por si pse s'po vjen? And you have asked God that I want to see this change, but why it's not coming? And unë besoj që sonte kjo fjalë do të vi për ty. And I believe that this word tonight will come for you. Unë dëshiroj të filloj me diçka që është shumë rëndësishme për neve. I would like to start with something that is of a very great importance for us. Ju lutem vëni veshin. Please pay attention. Të Kungjillës sipas Gjonit kapitulli 10. It starts in the Gospel of John, chapter 10, vargu 16, verse 16, Jezus është duke thonë kështu, Jesus is saying dhe unë jam shumë i lumtur për këtë gjatë, and I am very happy for this. Dhe ti do të jesh shumë i lumtur për këtë. And you will be happy also for this. Edhe njëherë, Ungjilli sipas Gjonit, one more time, the Gospel of John, kapitulli 10, chapter 10, vargu 16, verse 16. Jezu tha, unë kam edhe dele të tjera që nuk janë të kësaj vathe. Jesus said, I have other sheep which are not of this fold. Shikoni, Jezus i po shikonte dishepujt aty për rreth. Listen, Jesus was looking at the disciples around him. Dhe ai po i thot atyre që ka edhe dele tjera. And he was telling them that there are also other sheep. Dhe lavdi Zotit që Jezusi nuk nalet me kaq. And praise the Lord that Jesus doesn't stop. Sepse Jezusi po mendonte për mua. Because Jesus was thinking about me. Dhe Jezusi po mendonte për ty. And Jesus was thinking about si është e mundur kjo? How could this be? Sepse ai tha, unë duhet t'i mbledh edhe ato. I must bring them also. Shikoj dhe jarë, unë duhet t'i mbledh edhe ato tjera. I must bring them also. Dhe për që si t'i mbledhaj? How would he collect them? Thot, dhe ata do të dëgjojnë zërin tim.
It says, and they will hear my voice. E shikoni jam duke folur për zërin e Perëndis, për thirrën e Zotit në jetën tuaj. I am talking about God's voice, God's call about your life. Një moment u hap qielli. In a moment the heaven was opened. Dhe u dëgjua një zër nga qielli për Jezusin. And the voice was heard about Jesus. Dhe ai Zot tha, ky është biri im i dashur, të cilin jam kënaqur. And the voice said, this is my beloved son, which I am pleased with. Dhe Jezus ju kthy turmes. And Jesus returned to the crowd. Ashtu sa po e flasun sot juve. What I'm telling you tonight. Ai tha, ky Zot nuk ka ardhur për mua. This voice did not come for me. Ky Zot ka ardhur për ju. This voice has come for you. Shikoni edhe herë, ky Zot sonte është për ty. This voice tonight is for you. Është një premtim i hatashëm i Zotit Jezus për ty dhe mua. It's a great promise of our Lord Jesus for you and me. Ai thot, unë duhet t'i mbledh edhe delet tjera. He said that I must bring also the other sheep. Delet në Gjakov. Sheep in Jakob, në Kosovë, in Kosovo, në Shqipëri, in Albania, në Maqedoni, in Macedonia, apo ku do që ti jem një kidashër, sepse ai thot do ta dëgjojnë zërin tim, because it says that they will listen, they will hear my voice, dhe atëherë do të jenë një tufë vetëm dhe një bari vetëm, and they will become one flock with one only shepherd, dhe një bari që do të na udhëheqë nëpër luginën e hijes e vdekjes dhe mos të pengohen. A shepherd that will lead us to the valley of death and we would not have fear. Janë dy gjëra që këto kohë të fundit kam qenë duke menduar për thirrjen e Zotit. There are two things that I have been thinking in these last days about God's call. Pse sot njerëzit e dëgjojnë dhe nuk i bindën zërit Perëndis? Why do people hear the voice of God and do not obey to his voice? Ishin dy gjëra. There are two things. Jezus i tha, Jesus said, kujt i vjet turp për mua dhe mua të më vjet turp për atit dhe engjëve? Who is ashamed of me, I will be ashamed in front of my Father and the angels. Pra thirrjen e Zotit në jetën tonë, so the God's call for your life, është duke penguar turpi se ti çka mendon, çka tjerët mendojnë për ty, is being stopped because you think about, you are ashamed because you think what others may think. Ti e ke dëgjuar zërin e Perëndis. You have heard God's voice. Ti ndoshta dhe ke filluar shumë mirë. And maybe you have started well too. Por në momente të caktuara turpi se çfarë tjerët kanë menduar për ty. But in certain moments what did people thought about you? Ti e ke mbetur mbrapa. You have been left behind. Përpos turpit. Besides shame, ishte edhe një gjatë jetën. There was another thing. Ata gjetën arsye pse mes më ndjek Jezusin. There was always a reason why not to follow. Dikur tha, unë e dëgjova zërin ton. Some said that I have heard your voice. Por sa ju martu dhe nuk më të ndjek më. But as soon as I got married, I couldn't follow you anymore. Unë jam e dëgjoj zërin ton, thirrjen tonë. I can hear your voice, God, in your Por e kum bleni lopë, duna me shku te lopa. But I have bought a cow and I have to go after it. Çfarë jam duke folur sot? What I'm talking today. Është ti e di shumë mirë. You know very well. Ti e di tha shumë mirë. I said, I repeat myself, you se know very well. Çfarë lopë është në jetën tënde? What kind of cow you have? Çfarë situata janë në jetën tënde? What situation is in your life? Që ti e duke arsituar. That you are finding an për të mos e ndjekur thirrjen e Perëndis. Pra dhe një herë. One more time. Sot ka kaq shumë dëshmi në botë. There are so many testimonies in the se world. Se si Zoti ka thirrur njerëzit. How God has called people. Dhe ata kanë dëgjuar thirrjen e Zotit dhe kanë ecur. And they have heard the voice within them and how they walk too. Unë sot dëshoj të sjellim një thirrje reale nga libri i Samuelit, kapitulli 3. I would like to bring you to you a first call from the book of Samuel, chapter 3. Okay, dëgjoni vëmendje. Listen carefully. Ky Samueli, Samuel, ishte një dhuratë që kishte ardhur kësaj familje. It was a gift that came to this family. Ana, nona e ti ishte lutur. Hannah, his mother, has been praying. Dhe ajo kishte thonë, Zot, nëse ma jep një birë. And she said, God, if she was committed, if you give me a son, une do ta jap në shërbimin ton.
She said, I will give him to your servant. Dhe çfarë ndodhi? And what happened? Është saksisht Ana e dërzoi tek templi I Perëndis. What happened? Hana delivered her son to the temple of God. Dhe tani Samueli qëndronte në tempull në shtëpinë e Zotit vazhdimisht. So Samuel was dwelling in the temple of God continually. Por në kapitullin e 3 But in chapter 3, ndodh diçka veçantë për jetën e Samuelit. Something special happens for his life. Bibla thot që në një moment të caktuar, Bible says that in a certain moment, Samueli e dëgjon zërin e Zotit. Samuel hears the voice of God. Dhe ai nuk e kupton. He doesn't understand. Dhe ai zgjohet nga vendi. He woke up. Edhe ai shkon tek prifti Eli. He goes to the priest, so named called Eli. Edhe ai thot, pse më thirre? And he said, why did you call me? Dhe ai tha, jo, tha, unë nuk të thira. And Eli respond, the priest respond, no, I didn't call you. Dhe I tha, shko dhe fle. And go back to sleep. Por Perëndia e thirri prap Samuelin. But God called Samuel again. Edhe I thot, Samuel. And he said, Samuel. Por Samueli qohet prap. And Samuel wakes up again. Dhe ai shkon për të dytën herë tek prifti. And he goes again to the priest. Dhe ai thot, unë nuk të thira. He said, I did not call you. Dhe tani ai shkon për të tretën herë. And he goes for the third time. Dhe prap Perëndia thirr. And again God calls him. Dhe ai prap zgjohet. And he again wake up. Edhe ai shkon te prifti. And goes to the priest. Dhe thot, pse më thirre? And asked and told him, why did you call dhe me? Tani, and now, ky prifti erdhi vete. Priest was discerned. Un kam dëshirë që ti ta përsërisësh këtë fjalë mbrapa meje. I would like you to repeat this word after me. Erdhi në vete. He came to himself. He came to his awareness. Okay, edhe një herë, ai erdhi në vete. He came to his awareness. Dhe kjo fjalë për ty dhe mua sonte që të vim në vete. And this word is for you and me to come to our awareness. Sepse ky Zot thot, ai do të është duke thirrur Perëndia ty. Is calling, God is calling you. Dhe ai thot ty është duke thirrur Perëndia. God is calling you. Prifti e kuptoi që është duke thirrur Perëndia. Priest understood that God is calling Samuel. Por vin pyetja. But the question appears. Pse Samueli nuk e kuptonte që ishte zëri I Zotit? Why didn't Samuel understand that it was the voice of God? Ju bëhet mirë që pyetet. It's good that you have asked. Sepse un kam përgjigjen. Because I have the answer. Sepse ndoshta ti dhe un jemi sot në këtë pikë. Because maybe you and I are tonight. Në vargun e parë të këtij kapitulli. In the first verse of this chapter. Bibla thot që Samueli I shërbente Zotit në praninë e Eliut, fjala e Zotit ishte rradh në ato ditë dhe nuk kishte ndonjë zbulesë të gjerë. It says the boy Samuel was ministering to the Lord before Eli, and word from the Lord was rare in those days, visions were infrequent. E shikon pse Samueli nuk e kuptonte zërin e Zotit? Do you see why Samuel didn't understand? Sepse zëri I Perëndis nuk kishte zbulesa në ato kohë. Because the voice of God wasn't revealed at those times. Shikoni, edhe në tempullin e Zotit, në shtëpinë e Zotit nuk kishte zë Perëndie. In the temple of God there was not the voice of God. Dhe përmendoni ju prifti asnjë moment s'ka pas mundësi mi tregu këtij që zë Perëndia thirr. And imagine priest in any moment wasn't able to hear and to tell him that God calls. Përderisa ti e duke dëgjuar sonte. As you are listening tonight. Ndoshta ti e ke këtë problem. Maybe you have this problem. Ti e ke pas këtë problem dhe thua, ku është ky Zoti I Perëndis? Maybe you have had this problem and ask yourself, where is this voice? Por ja sonte ky Zoti është për ty. But this voice tonight is for you. Dhe kërkohet nga ti të bësh diçka. And is required from you to do something. Atë çfarë prifti I tha Samuelit të bënte. What priest told Samuel to do? Samuel prifti tha, nëse edhe një herë ky Zoti vjen te ti. Priest said to Samuel, if this voice one more time appears to you, ti përgjigjesh në këtë mënyrë. Answers in this way. Dhe thuaj, Zot, ja shërbëtori yt, më fol, le të bëhet vullneti yt në jetën time. Speak for your servant is listening. Shikoni, ai thot dëgjoj, fol sepse shërbëtori yt po të dëgjon. It says speak for your servant is listening.
Tani, më lejoni t'ju them një gjë. Now allow me to tell you something. Unë jam shumë i lumtur për këtë mesazh. I am very happy for this message. Mbi gjitha, above everything. Nëse ky Perëndi e ka njohur Samuel me emër, if this God has known Samuel by his name. Dhe nëse ky Perëndi e ka i ka dhirrur shëptorë të tjerë dhe i ka njohur me emër, and if this God has called other servants and know them by name. Unë jam i lumtur. I am happy që ai e din edhe emrin tim. He knows my name. Dhe ai e din saksisht emrin ton. And he knows exactly your name. Dhe ai e din sa çimet e flokëve ke në kokë. And he knows every hair in our head. Dhe ai e din edhe ala para ato se sa është. And he knows before they fall down how much they weigh. Por nuk jeni ka kuptoni çfarë po flas. But you don't know what I'm talking about. Perëndia nuk ka ikur dorë prej teje. God didn't give up on you. Edhe një herë. Perëndia nuk ka ekur dorë për te. God did not give up on you. Ai është duke thirrur prap. He's calling you again. Për të parën herë. For the first time. Të dytën herë. For the second time. Për të tretën herë. For the third time. Edhe shumë herë. And many times. Perëndia është duke thirrur. He's calling. Zoti ynë është një zot i shansës së dytë. Our God is a God of a second chance. Dhe i shumë shansave të tjera në jetën tonë. In your life. Shikoni vë mendje. Listen carefully. A thua pse? Do you think pse ky shëptor, ky prifti i thot Samuelit thuaj zërit ja ku jam shëptori yt. Why do you think the priest said to Samuel, when you hear it next time, say here I am, your servant is listening. Dëgjoni me vëmendje. Listen carefully. Është e vërtet se ka thirrje në jetën tonë. It's true that there is a call for your life. Është e vërtet se ka thirrje në këtë takim që jemi sonte. It's true that there is a call in this meeting tonight. Por sa herë që Zoti i ka thirrur shërbëtorët e tij. But every time God has called his servants. Edhe ty sonte është duke thirrur. Tonight he's calling you. Dëgjojmë vëmendje. Listen carefully. Sa herë që Zoti ka thirrur shërbëtorët e vet. Every time that God has called his servant. Ai kur nuk ka bërë diçka. He has never done something. Shikoni, Zoti kur nuk ka bërë diçka me thirrjen e shërbëtorëve të vet. He has never done something with the call of his servants. Deri në momentin kur ata kanë thonë, ja ku jam Zot, shërbëtori yt po të dëgjon. Until the moment came when the servant says, here I am God, your servant is listening. Le të bëhet vullneti yt në mua. Let your will be done. In me. Dhe nga i moment, and from that moment, Perëndia ka fillu me leviz në jetat e tjerve. God began to move in through the life of others. Nëse sonte ti e duke dëgjuar këtë zë, if you are listening tonight this voice, unë nuk e di për sa të herë ti e ke dëgjuar. I don't know how many times you have heard. Dhe jam i bindur që ai është duke të folur ty. And but I am convinced that he is speaking to you. Por Zoti ynë është një Zot këtë ndryshe prej zotrave tjerë. Listen, our God is different from any other God. Ky Zot nuk bën asgjë pa thonë ne vet, ja ku jemi Zoti, bëhet vullneti yt në neve. Our God doesn't do anything without us saying, God, here I am, do whatever you want with me. Kujtoni Marijën. Remember Mary. Maria ishte një e virgjër. Mary was a virgin. Perëndia dërgon angjëllin në jetën e saj me tregu që ti je zgjedhur. God sends angels in her life to let her know that she has been chosen. Perëndia i tregon çfarë thirrje ka në jetën e saj. God told her what call does he have for her life. Përderisa Maria kishte aq shumë pyetje në fillim. As Mary had so many questions in the beginning. Se si është kjo mundur? Unë nuk kam burr. I don't have a husband. Edhe un nuk kam kontakt me njerëz të tjerë. I don't have any contact. Edhe a din ti se çfarë njerëz më thon, do të më pritin me gur. Shikoni gjitha këto gjëra. All of these things. Gjitha këto debate. All of these debates. E Perëndin nuk e lejuan me bë kur gjonë jetën e Marijës. They didn't allow God to do anything in Mary's life. Zoti nuk është Zoti na kap neve për fytyrë. Ej, duhet ta bësh kë. He's not a God who shake us like this and you must. Ai është duke thirrur ty. He's calling you. Por ai është duke pritur që ti më thon,
Ja ku jam shërptoria apo shërptoria jote. But he is waiting for you to say, here I am, O God, your servant is waiting. Let të bëhet vullneti yt. Let your will be done. Dhe prej atij momenti, and from that moment, kur Maria tha këtë gjë, when Mary said this word, puna e Zotit filloi. God's work began to dhe ajo mbeti shtatzën. And she was conceived. Dhe ajo mor shpëtimtarin. And she brought shpëtimtarin Jezus në këtë botë. The Savior in this life. Shikoni. Listen. Tani secili prej nesh, each of us, jemi të thirrur, are called të mbesim shtatzën me mesazhin e Jezus Krishtit. To become pregnant with the message of Jesus. Që ne të mund të transmetojmë tjerëve. So we can transmit to the others. Nëse Maria ka pasur në mënyrën fizike, if Mary experienced this in a physical way, ne në mënyrën frymore jemi të thirrur të gjithë. In a spiritual way we are all called. Kjo është thirrja jote dhe ime. This is your call and my call. E shikoni? Listen. Ju tregoj edhe një rast tjetër. I will tell you another case. Example. Tek Isaia kapitulli 6. At the book of Isaiah chapter 6. Bibla tregon që Perëndia Isaia Perëndia ja zbuloi qiellin Isaias. A Bible explains that to Isaiah it was discovered the heaven. Dhe kur ai pa qiellin. And when he saw the heaven. Ai e kuptoi rëndësinë e prezencës së Zotit. He understood the importance of God's presence. Ne po flisim më herët me Almën. We were talking before with Alma. Ka shumë prezenca të tjera në këtë botë. There are so many presences in this. Por nuk krahasohet asnjë me prezencën e Jezus Krishtit. There's nothing that can be compared with Jesus Christ. Ne unë dua t'ju inkurajoj juve që të zgjedhni këtë prezencë. And I would like to encourage you to choose this presence. Shikoni. Me vëmendje Isaia e dëgjon zërin nga qielli. Listen carefully. Isaiah listened to the voice from heaven. Dhe ky zë ishte kështu. And this voice sounded like this. Kush do të shkojë për ne? Who would go for us? Po, kur do shkojë për ne? Who would go for us? Kë ta dërgojmë? Who shall we send? Dhe një shprehje që është. And an expression that is. Është kështu. It's like this. Isaia tha, Zot, ja ku jam, dërgo mua. Isaiah said, here I am, Lord, send me. Por shumica nga ne, but many of us, ne bëjmë ndryshe. We do it differently. Dhe ne themi, ja ku jam, Zot. Mm-hmm. Here I am, God. Po dërgoje tjetrin. But send somebody else. Edhe një herë. One more time. Ko dallim të madh. There is a big difference. Okay, mi thon Perëndis, ja ku jam dhe dërgo mua. To tell God, God, here I am and send me. Apo mi thon Perëndis, ja ku jam e dërgoje tjetrin. And between here I am and send me and here I am send somebody else. Sepse erdhi një moment. Because it came a moment. Kur Perëndia po shikonte nga qielli. When God was looking from heaven. Dha, a mund ta gjejmë një burr? Can we find Could we find a man? Një grua që mund të qëndrojë në të qar. That could stand in an a gap. Oh, in a gap. In a gap. Përmes Perëndis dhe njerëzit. Between God and men. Unë besoj që ti je ky sonte. And I believe you are the one. Unë besoj që kjo është thirrja jote sonte. I believe that this is your call tonight. Që ti të qëndrosh në të qar. To stand in a gap. Për familjen tone. For your family. Për njerëzit të tu. For your people, për qytetin ton, for your town, për shërbesën, for your service, dhe situatat për rreth teje. Tani dëgjoj me mendje. Now listen carefully. Kur Isaia tha, ja ku jam. When Isaiah said, here I am. Atëherë fillon Zoti punën. God began his work in him. E shikon deri në atë moment Perëndia nuk bën asgjë. Until that moment God did not do anything. Pri Krishtin momentin ku ai tha, ja ku jam Zot. But in the moment when he said, God, here I am, atëherë Zoti e përdori jetën e tij. Miq i dashur, my dear friend, Bibla thotë që Perëndia e mor një prush. It says that God used a coal. Dhe erdhi a prek i bust e Isaias. And touched the mouth or the lips of Isaiah. Dhe ato bust kurmo nuk ishin të njëjta. And those lips were never the same. Ndoshta janë përdorur për shumë gjëra. Maybe they have been used for different things. Por prej këtij momenti. But from that moment. Ato bust u ndan veç për Zotin.
lips were set aside only for God. A din se kur busht e tua mund të ndalen ndan vetëm për Perëndin. Do you know when your lips can be set aside only for God? Vetëm kur ti thua ja ku jam Zot, shërbëtori yt, po të dëgjoj. Only when you say God, here I am, your servant is listening. Dhe erdhë momenti tani për Samuelin. Un kam shumë tregime në Bibel. I have lots of stories in the Bible. Që mund t'i tregoj juve për këtë thirrje. I can share with you for this call. Por kjo thirrje është për ty sonte. But this call is for you tonight. Është mjaftueshëm. It's sufficient. Që ti ta dëgjosh zërin. For you to listen to the voice. Të bësh gatë të thuash po Zot. And to be ready to say yes Lord. Po Zot. Yes Lord. Ja ku jam. Here I am. Përdore jetën time. Dhe ti do të shikosh se çfarë Zoti po bërtë. Do të kthehem pas pak te jeta ime. We will get back to my life again. Tek Samueli këtu këtë varg. At the book of Samuel 1 chapter 3. Kur Perëndia dashë thirr prapë jetën e tij. When we see here that God calls him again. E shikon Perëndia nuk heqi dorë. You see God didn't give up. Perëndia nuk ka ik dorë thash prej teje. God did not give up on you either. Dhe Samueli dëgjoi këtë zot. Samuel listened to this voice. Në mënyrë të mrekullueshme për herë të parë ai përgjigjet. In a very incredible way he answers. Ai thot Zot. And he says to the Lord. Ja ku është shëptori yt. Here is your servant. Çfarë dëshiron? What do you want? Kjo është pika kthesës. This is the turning point. Kur ti thu Zot çfarë dëshiron? When you ask God, when you tell God what do you want for my life? 20 vite më herët. 20 years ago. Isha duke kënduar në dasëm. I was singing in the banquet. Dhe unë brenda me. And within me. Isha duke ndjerë që kishte ardhur fundi për këto gjëra. I felt in my heart that it came to the end about these stuff. Duke për karrierën time për të kënduar në përdarsme. My career on singing in banquets was coming to the end. Dhe pastaj isha në dhomën time duke lutur. Then I was in my room praying. Dhe kush nuk ishte duke më dëgjuar. No one was listening. Edhe nëse mbajnë mend saksisht kam qenë ndoshta me klithma zemrë duke lutur Zotin. And if I remember clearly it was coming from my heart. Dhe mbrenda i duke thënë Zot, unë dua ta dorëzoj ty karrierën time. And within me I was saying God I want to surrender to you ishte, my career. Ishte kjo thirrja sikur tek Isaia. It was this call just like in Isaiah. A më jep buzët tua? Can I have your lips? A më jep zërin tënd? Can I have your voice? Okay. Edhe thash po. Said yes. Dhe pikërisht në atë kohë. And exactly at that time. Zoti dërgon një profet. God sent a prophet. Dhe ishte një burrë që pikërisht atë ditë u bënte dedikimi i jetave tona për të shërbyer sikur pastor. It was a person who at that day was committing ordaining. Huh? Ordaining us as pastors. Ordaining po, dedication to us as pastors. Dhe në mesin e turmës. In the middle of everyone, at dit, the crowd, tha, he said, at dit, on that day, shikoni vëmendje, pikrisht at dit, it was on that day, kur unë po ordinonsha si për pastor, ordaining, they were ordaining me as a pastor, ai tha, kam një fjalë për ty, he said, I have a word for you, dhe ai tha, Zoti po thot, ma jep zërin ton, and he said, God is telling, is asking for you to give your voice to him. Dhe unë mbajnë mend në mesin e gjithë njerëzve fillova me çajt. In the middle of all people I began to cry. E thash po Zot. And I said yes Lord. Ti e kam thirr. You are calling me. Perëndia nuk mund të bën ta zgjo pa thonë po. God couldn't do anything without me saying yes. Sepse për t'ju përgjigjur thirrjes së Zotit. Because to answer God's call. Dëgjoj me mendje. Listen carefully. Por të përgjigjësh thirrjes së Zotit. To answer to God's call. Duhet ta lësh çdo thirrje tjetër. You must get released from any other calls. Dhe nga ai moment. And from that moment. Zëri im filloi të përdoret për Zotin. My voice began to be used for God. Dhe unë për herë të parë fillova të shkruaj këngë për Perëndin. And for the first time I began to write songs for God. Dhe bëra albumin e parë, pastaj albumin e dytë. My first album, my second one. Dhe tani jam në punë për albumin e tretë. And I am on the I'm working on the third album. Çfarë do të thotë me këngë që
digamos, escrever vetë me tekstin e muzikë. Songs that I have written on my own with the music and the sound. Deri në atë ditë. And on that day. Unë kur s'kisha shkruar këngë. I have never till that day kisha, I have never written kisha a song. Kënduar këngë për heronjë. I have been singing songs for heroes. Kisha kënduar këngë për dashurinë. For love. Kisha kënduar këngë për qytetet, për lufta. For cities, for wars. Por asnjëherë s'kisha shkruar këngë. I have never sing or written a song. Por atë ditë kur ja dërzova dhe zërin tim Perëndis. When I gave God my voice. Unë filloja të shkruaj këngë. I began to write songs. A dini për çka? You know why? Sepse mjafton. Because it's sufficient. Të thuash po Zot. Just to say yes to the Lord. Dhe ti do shikosh se çfarë Zoti do të bëj në jetën tënde, përmes jetës tënde. Dhe pikë këtij momenti. And from that moment. Bibla thot për Samuelin. The Bible says about Samuel. Nuk e dini se ju e dini këtë gjë. I don't know if you know this thing. Por nëse nuk e dini. But if you don't know. Është mirë që t'ju tregoj unë. It's good for me to tell you. Bibla thot. Bible says. Që prej kësaj dite. That from this day. Asnjë fjalë e Samuelit nuk shkoi më hoç. There was none one word of Samuel that was spoken that went in vain. Dëgjoni vëmendje. Listen carefully. Samueli më kur nuk kishte problem ta dëgjonte këtë gjë. Samuel didn't face any more problems hearing this. Dhe ai gjithmonë always me këtë gjë eci. He walked by his voice. Në përkohë të mira dhe në përkohë të vështira. Difficult time. Tani. Now. Thirrja e Zotit. God's call. Përpas që duhet të themi Zot, ja ku jam. Besides that we must say God, here I am. Kërkon edhe diçka tjetër. It requires something else. Të thuash po thirrjes së Zotit. To say yes to the voice of the Lord or to God's call. Do të thotë të thuash jo thirrjeve tjera. It means to say no to other calls. Me një fjalë tjetër. With other words. Ti thuash Perëndis po. To say to God yes. Duhet më thonë disa gjëra tjera, un i lo atë. You must say to some other things, I leave you, I depart from you. Çfarë ka thotë Zoti ty? Tek Hebrejët kapitulli 3. Hebrews chapter 3. Vargu 7 dhe vargu 9. Verse 7 to verse 9. Thot, prandaj sikurse thot fryma e shejt sot, nëse dëgjoni zërin e tij, mos i ngurcëni zemrat tuaja si në provokim në ditën e tundimit dhe shkëtë tjerë, kur etrat tuaja më tunduan duke më vënë në provë, ndonse kishin parë veprat e mia për 40 vjet. Okay. Therefore, just as the Holy Spirit says, today, if you hear His voice, do not harden your hearts, as when they provoked me, as in the day of trial in the wilderness, where your fathers tried me by testing me and saw my works for 40 years. Edhe njerë, nëse sonte je duke dëgjuar këtë zë. If tonight you're listening to His voice, Biblia thot mos e refuzo. Bible says do not refuse it. Okay, mos e ngurtëso zemrën tonë. Not harden your heart. Dhe vargu i fundit. And the last verse. Është te kapitulli 12 i Hebrejve. Is Hebrews 12. Vargu 25 thot. Verse 25 it says. Shikoni se mos e refuzoni atë që flet, sepse në çonse nuk shpëtuan ata që refuzuan të dëgjojnë atë që fleste si orakul. Edhe aq më pak do të shpëtojmë ne, po të mos refuzojmë të dëgjojmë atë që flet nga qielli. See to it that you do not refuse him who is speaking, for if those did not escape when they refused him who warned them on earth, much less will we escape who turn away from him who warned us from heaven. Mos refuzoni. Do not refuse atë që flet.
what he speaks. Ai është duke thirrur ty. He is calling you. Perëndia e kaluarës. The God of the past. Perëndia e tashmes. The God of the present. Dhe Perëndia e të ardhmes. And the God of the future. Tani më lejoni ta cek edhe njëherë sepse më duk që nga rrjeti. Allow me to mention one more time because I feel that network was down. Këtë pjesën kur thash Abrahami la vendin. And the part when I said Abraham left his place. Për shkak që Perëndia thirri. Because God called him. Ai la vendin dhe shkoi. He left his place and moved. Dhe Bibla thot pa ditur ku po shkon, po i besoi Zotit. The Bible says that he didn't know where he was going, but he trusted the Lord. Pastaj kur Jezu thirri Mateleun. And then when Jesus called Matthew, ai la taksat dhe ndjek Jezusin. He left the tax collector job and followed Jesus. Pastaj Pietri dhe bijtë e Zebedeut i lan rrjetat. Then Peter and the sons of Zebedeo left the nets dhe and followed Jesus. Ndjekin Jezusin. Por mbi të gjitha, above everything, thirrja është kjo. The call is this. Jezusi la qiellin. Jesus left heaven. Për shkak që ai tha po Zot. Because he said yes Lord. Ai la qiellin. He left the heaven. Dhe erdhi këtu në tokë. And came to the earth. Për ty for dhe you për mua. And for me. Për ty for dhe you për mua. And for me. Le të lutemi. Let's pray together. Përderisa unë kam folur sonte. As I have been speaking tonight. Shumë nga ju jeni në pozitën si kur Jona. Many of you are in a position like Jonah. Perëndia është ka thirrë ty të shkosh në drejtim tjetër dhe ti ka ikur prezencës dhe thirrjes së Zotit. God is calling you to go to one direction but you're running away from God's presence. Ktheu tek vendi i dur. Return to the right place. Ktheu tek vendi i dur thash. Return to the right place I said. Dhe dëgjoje zërin që të flet ty. And listen to the voice that is speaking to you. Dhe më beso. And believe me. Asgjë nuk do të humbësh. You will not lose anything. Nëse ti të thuash po Jezus Krishtit. If you will tell Jesus Christ yes. Thirrjes së Jezusit në jetën tënde. God's call in your life. Ti do të shikosh. You will see. Atë çfarë Jezus i ka premtuar tek Mateo 6:33. What Jesus has promised in Matthew 6:33. Kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndisë. Seek first God's kingdom. Dhe gjërat tjera ai do t'ju shtojë juve. And other things will be added to you. Amen. Jesus. Jesus. Në disa jetra vizioni është shumë i paqartë. In some lives the vision is not clear. Dhe ti ke nevojë të hekësh syt nga disa gjëra. And you must take off your eyes from some things. Sepse ti je i fokusuar shumë në gjërat rreth teje. Because you are so much focused on the things around you. Dhe nuk po të lejojnë ty të dëgjosh zërin e Perëndis. And you cannot see God's hear God's voice. Dhe të kalosh në anën tjetër. So you can go to the other side. Qetëso. Calm down. Fjala është qetëso. The word is calm down. Ndalo. Stop. Mendo se ai është Zot dhe s'ka si ai. Think that he is God and like him there is no one. Dhe ai do t'i japë përgjigje. And he will give you the answer. Situatës tënde. Your situation. He will have the answer. Ora patakata tomorrow. Your situation. Jesus. Atë Perëndijun i bekoj vëllezërit dhe motrat e mia. Our Father in heaven, we bless our brothers and sisters. I bekoj gjithë ata që sonte kanë qenë duke dëgjuar këtë mesazh. We bless all of those who have been listening to this message tonight. Unë lutem o Zot që kjo fjalë të mos kthehet bosh pa kryepunën mbi ta. I pray God that this word will not come in vain without doing its job. Folje zemrat e tyre. Speak to their hearts. Në andra. In dreams. Vizion. Visions. Përmes fjalës. Through your word. Në mënyrë profetike. In a prophetic way. Që këta të binden ty, Zot. So they can be obedient toward you. Zgjoj, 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 Zot. Wake them up, Lord. Që në këto situata. Them that in these situations. Të ngadhnjejnë me thirrjen tonë. They can overcome in your call. Të ngadhnjejnë me thirrjen tonë. They can overcome with your call.
Falem Deus. Thank you, God. Që sonte ka thirrje. That tonight there is a call. Dhone bekoj thirrjen tonë. I bless your call. Mbi jetë tëre. In their lives. Falem Deus. Thank you, God. Që secili prej tyre. That each of them. Është shumë i veçantë. It's very special. Në sytë tu. In your eyes. Dhe ti ke planin tonë. And you have your plan. Dhe unë lutëm që këta në këtë plan, God, plan këta të thojnë ty po, Zot. Yes, lutëm. I pray, Lord, në emrin që është mbi çdo emër. In the name which is above all names. Në emrin Jezus. In the name of Jesus. Amen. Amen. Le t'ju bekoj Zoti shumë. May God bless you. Dhe le të vazhdoj gëzimi i Zotit të jetë forca juaj. And let the joy of the Lord be your strength. Vazhdoni të forcohuni në Zotin. Continue to strengthen yourself. Vazhdoni të bindni këtij zëri të Perëndis. Continue to be obedient toward the God's voice. Qëndroni duke dëgjuar zërin dhe në tufën e Jezus Krishtit. Stay together with the flock of Jesus Christ and listen to his voice. Dhe paqja e Perëndis që të kalon çdo zhvarsile të pushojë mbi juve. And peace of God who overcome your For all understanding. All understanding may rest in you. Zoti bekoft shumë. May God bless you. Dhe mirë të gjofshim. And we will get to listen again. Në takimet e ardhshme. In other meetings. Deri atëherë. Until then. Zoti bekoft pamars. God bless you abundantly.